It takes about 10 to 50 years from the time someone is exposed to the time they might be diagnosed with an asbestos-caused disease. Kemi adresu përzgjidhje, mirë po masat që janë ndërmarrë nga institucionet kanë qenë të pamjaftueshme. Këtë rast, këto është badami, këto është krimi midisor. Nuk kemi gjotë keqe me kërkan, na vetëm dojmë ta mbrojmë shnetin tonë, fëmijëve tonë dhe të rrethit këtu që jemi. Tumori zakonisht diagnostikohet stade shumë të avancume dhe mjekimi është shumë jo i favorshëm. Shumë nga punëtorët e kësaj fabrike nuk janë me simptom, por arsye se kanë pas smundje terminale me komplikime të shumta. Vetë prezenca e azbestit në cilin do mjedes është shumë e dëmshme për shëndetin e të gjithë qytetarëve që jetojnë aty. Dikur njihej si mineral magjik, por sot konsiderohet mineral vrasës dhe përbën një rrezik të fshehur. Përdorimi i azbestit daton që në kohët antike. Azbesti u bë i njohur sidomos gjatë epokës industriale, sepse posedonte disa nga cilësitë më të kërkuara. Rezistencë ndaj zjarrit, ujit, ftohtit, izolim perfekt, forcë e stabilitet. Ky mineral ka filluar të përdoret me të madhe në Kosovë gjatë viteve të 30-ta, atëherë kur filluan ndërtimet e mëdha në kryeqytet e qytetet të tjera të vendit. Dhe ashtu siç edhe supozoni, azbesti vazhdon të jetë ende i pranishëm në hapësirën e jetesës sonë. Në vitin 2018, institucioni i Avokatit të Popullit ka kërkuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dhe komunat e Kosovës që të marrin masa të menjëhershme parandaluese ndaj azbestit, por deri sot nuk u ndërmarr asgjë. Situata vazhdon të jetë e njëjtë. Raporti ka dalë si rezultat i gjendjes në terren pas hulumtimit ku është konstatuar rreziku nga mbeturinat që përmbajnë material të azbestit. Një pjesë e ndërtesave dhe një pjesë objekteve të ndryshme është imbuluar ose ka material të këtij lloji që padyshim paraqet rrezik për jetën dhe shëndetin e qytetarëve në ambientin ku jetojnë e ku janë të ndërtuara këto objekte. Në vazhdimsi e kemi përcjell punën e institucioneve se apo zbatojnë këto rekomandime dhe kemi ardhur në përfundim që nuk ka pas lëvizje pozitive në këtë drejtim. Asnjëra nga institucionet, qoftë komunat, qoftë ministrit, nuk ka ndërmarrë veprimet sipas rekomandimeve. Azbesti është i rrezikshëm sidomos kur grimcat e tij lirohen në ajër, kur materialet që përbëhen nga azbesti dëmtohen ose thyhen pa u marrë masat e duhura mbrojtëse për njeriun dhe ambientin. Fibrat që lirohen si grimca hyjnë në mushkëri përmes organeve të frymarrjes dhe shkaktojnë disa smundje të rënda, si azbestozën, kancerin mesotelioma, si dhe sëmundje të tjera që zhvillohen në mushkëri. Nga kanceret që shkakton azbesti, sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vdesin rreth 200.000 persona çdo vit në botë. Onkologu Ilir Kurtishi ka treguar se edhe në Kosovë ka prezencë të kancerit mesotelioma dhe nga viti në vet, me këtë lloj të kancerit diagnostifikohen rreth 15 persona të dy gjinive. Në theks veçantë kemi do tumoret e mushkërive, sidomos mbështjellësve të mushkërive, është lloji tipi i tumorit quhet mezoteliom, i cili ka mbas argumenteve shkencore është i lidhur direkt me pluhurin e azbestit. Një prej faktorëve që mund të shkaktojnë këtë tip të smundjes, por nuk është e përjashtuar edhe forma tjera të smundjeve, edhe kronike, edhe smundje tjera të mushkërive, por sidomos është e veçantë dhe më e rrezikshme ajo që ne e quajmë mezoteliom ose kanceri i plehurës, forme shumë agresive të tumorit, e cila për fat keq ka një prognozë jo të mirë, edhe pse në Kosovë një përqindje vogël është e rasteve të tilla dhe kemi një pacient cilët zakonisht gravitojnë prej vendeve tjera jo të Prishtinës, të Kosovës, sidomos Handelezit edhe Kaçanik, sidomos Handelezit, por prapse kjo është shqetësuese dhe është breng shumë e madhe pasi që tumori zakonisht diagnostikohet stade shumë të avancume dhe mjekimi është shumë jo i favorshëm.
Komuna e Hanit të Elezit që nga pas lufta apo përballet me mbetje të azbestit përgjatë shtratit të lumit Lepenc. Këto mbetje janë të hedhura nga fabrika e qimento azbestit, e cila gjatë ish Jugosllavisë ka pasur prodhem të madh dhe tani mbetjet e azbestit gjenden në këtë sipërfaqe. Komuna dhe organizatat për mbrojtjen e ambientit në Han të Elezit dhe në Kaçanek shpeshherë kanë kërkuar që këto mbetje të largohen, pasi po rrezikojnë shëndetin e qytetarëve. Valion Raka nga organizata Gjethi dëshmon se një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri më tani. Azbesti është një çështje e cila ka qenë kaluar shumë shqetësuese, por arsye se në komunën e Hanit të Elezit ka ekzistuar fabrika e cila quhet ende Saloniti, për fat keq ka funksionuar deri vitin 1999 dhe për një periudhë prej 5 muajve kanë prodhuar dhe kanë shitën prodhimet e azbestit. Natyrisht organizata qeveritare mjedisore, fokusin e kena pas shumë sfera, mirëpo azbesti ka qenë një për tyne. Ne kemi kontaktuar me ish kryetarin e komunës së Elezit, zoti Rufki Suma, dhe kryetarin e komunës tonë gjithashtu, sa i përket kësaj çështje. Janë bërë disa hapa. Ka qenë një projekt që ka kushtuar, nëse nuk jam gabim, diku rreth 1.2 milion euro për neutralizimin e mbeturinave të azbestit. Mirëpo sipas neve si organizatë qeveritare, ajo problematik nuk është zgjidhur, mirë po vetëm se janë mbuluar mbeturinat përgjatë brigjeve të lumit Lepenc në komunën e Hanit të Elezit. Nga fundi i viteve të 70-ta, azbesti, substanca mrekulli-bërëse, filloi rënien në përdorimin e tij, pasi publiku filloi të kuptonte faktet dhe lidhjen midis azbestit dhe mesoteliomës, si dhe gjendjeve të tjera gjymtuese kronike të frymarrjes. Në një intervistë ekskluzive për RTK, Linda Reinstein, themeluese e rrjetit global për ndalimin e azbestit dhe organizatës për vetëdijesimin e sëmundjeve të shkaktuara nga azbesti, ka treguar për rrugtimin e saj kundër kësaj materie të rrezikshme, që në SBA, shteti nga ajo vjen, azbesti vazhdon të prodhohet dhe çdo vit vdesin më shumë se 40.000 amerikanë. It is a known human carcinogen. It's a natural occurring mineral. And most people in the United States mistakenly think that it's been banned. You can't really see the small fibers with a naked eye, so it is often ignored or it's unknown when people are being exposed. It was called the magic mineral decades ago because it was affordable, a very strong fiber that could be used, for instance, in cement to make the cement stronger. And it lasted a very long time. It was impervious to water, and it was heat resistant. So you can understand why some people, decades ago, thought it was just perfect and it was the magic mineral. The toughest part for us in the United States is we don't even have a ban. So when those tiny fibers become airborne, if it's a natural disaster, maybe it's a structural repair, or possibly something on a consumer shelf that contains asbestos, someone could be exposed. It takes about 10 to 50 years from the time someone is exposed to the time they might be diagnosed with an asbestos-caused disease. Me material të njëjtë, kancerogen, janë të mbuluara kulmet edhe të shtëpive e banesave tjera në mbar Kosovën. E sidomos në Prishtinë, lagjet të tëra në kryeqytet kanë kulme me lesonit, i përbër edhe nga azbesti dhe qimentoja. E qërrëfimi të mos jetë vetëm në të kaluarën, fatkeqësisht këto ditë, një rrezik nga fibrat e azbestit dyshohet se u shkaktua edhe në lagjen Lakrishta. Ndërmarrja publike banesore mori përsipër rënimin e një objekti që gjendet afër shkollës Gjevde Doda, i cili kulmin dyshohet se e kishte me përbërje azbesti. Por çka ndodhi saktësisht në Lakrisht që shtyu banorët e kësaj lagjeje të protestonin? E para që neve më shumti na ka brengosur dhe na ka shqetësuar. Pse institucionet të cilët kanë dhënë leje apo dhe kanë njoftuar shkollën për mosmbajtje të mësimit 1 apo 2 ditë, që unë sigurisht që unë edhe na gjithë tjerë e përkrahëm këtë se nëse ka qenë rrezikshme është mirë me urujt fëmijët,
po neve na brengos çështja tjetër, pse na, që kemi qenë ndoshta edhe të parë të implikuar në këtë rast dhe të ndëshkuar prej këtij elementi kimik, nuk jemi njoftuar me na evaku. Shkatrimi është bë me makineri, me bagera apo bulldozer, edhe për fat keq, për shqetësimi i parë dhe shumë i rëndësishëm ka qenë për neve se është bën kohë pa kohë. Është bën në orat hershme të mëngjesit, që ka filluar punimet ndoshta në 6, ndoshta edhe në 5, nuk e di sakt orën fiks, mirë me bë punimet në orët e hershme. Shqetësimi i parë ka qenë ai, pastaj ka kalu edhe punat e azbestit dhe gjëra tjera. Eksperti për mjedisin Tush Markaj ka thënë për të kënë se shqetësuese në këtë rast të kësaj lagjeje është se veprimet e marra nga kjo ndërmarrje ishin pa kritere dhe masa mbrojtëse për demolimin e këtyre ndërtesave që dyshohet se në qatit e tyre kanë pllakat të përbëra nga azbesti. Masat që është dashur të merren paraprakisht dhe për rrezikun tashmë të shkaktuar, Markaj tregon se si duhet trajtuar objektet që përmbajnë këtë materje. Në këtë rast, këtu është badami. Këtu është kry krimi midisor. Tu duhet është bë kontaminimi i kësaj zone. Po tham 99% se nuk kam pa hala analizat, 1% nuk guxet flas pa bë analizat ose pa me të vërtet që është azbest. Dhe këtë kjo pjesë, jo vetëm kjo pjesë ku është shkatruar, por këtë kjo pjesë, sidomos kur është bëhet i thatë, ka frim, fibrat e azbestit qarkullojnë rreth e për rreth. Dhe duhet s'pari të bëhen analizat, mënyrë të sakt, me kriteret që duhet me plotësu. Edhe analizat nuk është thjesht me bë, nuk mund çdo kush me bë. Edhe as analizat, marrja mostrave, as laborator, në Kosovë s'kenë me laborator për analizimin e azbestit. Te marrja mostrat duhet marrën edhe në tokë edhe në ajër. Në ajër janë pompa speciale që ban thithjen e azbestit në kohë të caktuar, varësisht nga metodologjia e punës, edhe mostrat që merren në tokë. Mostra nuk merret vetëm, unë s'kam pa hala se ka marrë kush mostra. Do shta kanë marrë prej pllakave të azbestit. Pllakat e azbestit mund ta vërtetuan edhe këtu, në moment. Po tham që a ka azbest apo s'ka azbest. Kjo zonë, nëse nuk, po tham prap, nëse mas pari duhet të vërtetohet, bëhen analizat për kacët, merren mostrat në ajër, merren mostrat në tokë. Edhe kjo zonë nëse analizat në laborator të licencuar tregojnë që ka azbest, kjo zonë duhet dekontaminohet komplet. Edhe jo vetëm sipërfaqe, po në thellësi duhet më shku deri në 60 metra. Radio Televizioni i Kosovës ka kontaktuar me zyrtarë të Organizatës Botërore të Shëndetësisë rreth rrezikeve që shkakton materja e azbestit në shëndetin e njerëzit. Për rekomandimin e tyre, të cilat kanë shtyrë 50 vende të botës ta ndalojnë përdorimin e të gjitha llojeve të azbestit. Edhe pse ndalimi i përdorimit të tij ka nisë para disa dekadave, shumë vende perëndimore ende përballen me pasojat që la përdorimi i azbestit. Është vlerësuar se më shumë se 200.000 vdekje në vit vijnë nga kanceri shkaktuar nga ekspozimi profesional ndaj azbestit dhe ka një numër shtesë të panjohur të vdekjeve në anëtarët e familjes së personave të ekspozuar. Smundjet malinje të lidhura me azbestin ka një periudhë latente shumë të gjatë. Midis ekspozimit dhe smundjes mund të ketë një diferencë 40 vjeçare dhe kështu efektet shëndetësore të azbestit shihen ende në vendet ku azbesti tashmë është i ndaluar. Përderimi i vazhdueshëm i azbestit në disa vende do të çojë në ndikime negative të konsiderueshme shëndetësore për dekadat e ardhshme. So as a result of our very personal experience, we co-founded the Asbestos Disease Awareness Organization in 2004. We thought that the Larkin and the Reinstein families knew that if we could raise awareness, we could focus on education, advocacy, and community to prevent all asbestos exposures and then ultimately to eliminate diseases. Për këtë vrasës të heshtur reprezent pothuajse në çdo cep që na rrethon, sa janë të informuar qytetarët për rrezikun që jeton mbi kokat e tyre, në ambientin e jashtëm dhe në brendit të shtëpisë së tyre. Shpeshherë në aksionet e tyre u përballën me ambiente me mbeturina që dyshonin se përmbanin azbest. Luan Hasanaj, themeluesi i organizatës për mbrojtjen e ambientit Let's Do It Kosova, thotë se institucionet në Kosovë duhet të marrin masa urgjente që zgjidhin problemin me azbestin.
Ne nuk kemi parë ndonjë plan konkret të cilin komuna apo ndonjë institucion tjetër e ka për zgjidhjen e këtij problemi. Madje kemi hasur në raste kur janë bërë demolime, është rasti i fundit për ndërmarrjes banesore, e cila kur ka bërë demolimin e disa ndërtesave ka bërë me ekskavator. Gjë që është ndaluar edhe me ligjin për mbeturina dhe mbrojtjet e mjedisit, pra nuk lejohet trajtimi i pllakave të azbestit në mënyrë të tillë. Pra ka mënyra të cilat janë të përshkruara qartë, të cilat procedurat, pra ka protokoll i cili duhet të ndiqet për trajtimin dhe largimin e mbetjeve të azbestit. Shumë nga punëtorët e kësaj fabrike nuk janë mesin tonë, por arsye se kanë pas smundje terminale me komplikime të shumta, edhe për fat keq disa prej tyre ose një numër i konsiderueshëm i tyre kanë ndrujet për shkak supozojmë se janë pasojat e punës në fabrikën e Sallanitit, e cila ka prodhu pllaka dhe gypa të azbestit. Nuk është dashur me leju fare me fillu me demolimin pa pas leje ose pa u bërë nga një kompani e licencuar. Ekziston, është mënyrë perfekte, ekziston udhëzimi administrativ që Ministria e Mjedisit e ka bërë vetëm për azbest, që në mënyrë shumë të qartë tregon se çfarë masash do të marr, çfarë shënjëzimi do të bë, kush guxon me bë hekjen e tina dhe cilat masa duhet mbrojtëse për me marr për mu hek këto. Realisht pacientët të cilët janë trajtuar me mezoteliom janë mbi moshën 50 vjeçare, po njëjtit persona kanë pas edhe histori ose anamnezë pozitive në duhan, pra kanë qenë konsumator të abuzues të duhanit, pra kanë konsumuar duhan shumë. Përjashtim janë 2-3 femra të cilat nuk kanë qenë duhan pirëse, por të cilat kanë pas anamnezë familjare pozitive edhe të cilat ne i kemi trajtuar do të këtu në Kosovë për një kohë relativisht të gjatë. Kemi marrë informacion edhe nga shoqëria civile, edhe nga mediat, cilat në raste të caktuara kanë raportuar rrezikun që paraqesin këto materiale, sidomos kur është punu dhe është ndërhyrë to, siç ka qenë rasti i fundit në 2 raste në komunën e Prishtinës, për çka për neve paraqesin shqetësim dhe kjo lën me kuptu që na me të drejtë që në vitin 2018 kemi ngrit këtë shqetësim, kemi adresuar për zgjidhje, mirë po masat që janë ndërmarrë nga institucionet kanë qenë të pamjaftueshme. Ajo që shtyu Linda Reinstein të nis luftën ndaj përdorimit të azbestit është vdekja e bashkëshortit të saj, i cili vdiq nga kanceri mesotelioma i shkaktuar nga azbesti. Një rrëfim personal, ajo e ndau edhe me RTK-n për përjetimet dhe peripetitë që ka kaluar pas vdekjes së bashkëshortit. Alan was just 63 when he was diagnosed, and they surgically removed his diaphragm and replaced it. They stripped off the lining around his heart, and they removed his left lung, all for more time. When Alan was first diagnosed, I couldn't pronounce mesothelioma, and I soon learned that it couldn't be cured. So Alan fought a hard 3-year battle with our then 13-year-old daughter by his side, and Emily and I stood over Alan when he passed away. When I speak for myself, I really speak for the hundreds of thousands of others. Për ndalimin e përdorimit të azbestit dhe për vetëdijesimin për rrezikun prej tij, Linda Reinstein ka bashkëpunuar ngushtë edhe me Kongresin Amerikan për shumë vite dhe tani tregon për të arriturat në betejën e saj të madhe pas vdekjes së bashkëshortit. You have worked with the US Congress for many years to ban the use and production of asbestos. Has there been any progress so you can tell us about? Yes, I'm proud and excited to share there's great progress, landmark steps that we've taken. ADO, as I said, because we're an independent organization, we have been able to pull together and build a coalition of trade unions, scientists, public health advocates, and many others to advance what's been known as the Alan Reinstein Ban Asbestos Now Act. We use the acronym RBAN to shorten it. So last year we had great progress.
but I think everyone knows our government has had some problems, and plus COVID, so we haven't been able to advance it. Every 2 years, you have to reintroduce a bill. So I'm excited and optimistic that Senator Merkley in the Senate, will introduce his 2021 R-ban bill soon. It is important for every time we have a bill, and this will be the 3rd time Senator Merkley will be introducing R-ban. Every time we introduce a bill, people in the United States and around the world contact me, and they're really excited. And then they confess they never knew asbestos hadn't been banned. So we make progress with those members of Congress that recognize the time is now to stop imports and use by passing legislation. But we also raise awareness. So we raise awareness within the homes, within the schools, within the workplaces, so that those who could be exposed recognize that they need to prevent exposure, to learn more. What is asbestos? Where is it? And what can I do? And those 3 simple questions have helped us to advance our educational campaigns. I am really excited that this could be the congressional session that might actually do something to ban asbestos. President Biden is very sensitive to cancer. His son died of brain cancer. That's not caused from asbestos. But President Biden knows what it's like to have an empty chair at a table, to know that your loved one is never coming home. And that's what people in our asbestos victims community have to endure all of the time. That's what my daughter has to endure, and so do I. So I'm optimistic, but I don't just sit and wait for Congress to act. We work with the environmental protection agencies, we work with trade unions, and we're actively using the government regulations and rules in place to make sure people follow what we have. Those rules aren't going to prevent asbestos imports and use, but they will prevent some other types of exposure. So I'm really excited that the Alan Reinstein Ban Asbestos Now Act could move soon. And I think that that will signal to the rest of the world that we have had it with asbestos. It is a known carcinogen. It is a killer material. There's no safe level. And if the United States can't ban asbestos, how can another country like Vietnam ban asbestos? We, the United States, are leading the race to the bottom, and it's time that we change that and join the other nearly 70 countries and ban asbestos. Si një burim gjerësisht I disponueshëm dhe shumë I qëndrueshëm, ai u përdor pothuajse në gjithçka që mund të imagjinohet, duke përfshirë tharëse flokësh, pllaka dyshemeje, lodra, çati, veshje, izolim, jastëk, madje edhe filtra cigaresh dhe pasta dhëmbësh. Dhe kjo listë nuk ndalet këtu. Në Kosovë, gjatë viteve 1930 deri më 1950, u përdor edhe në gypat e ujësjellësit. Asbesti në Evropë është largu edhe në vende tjera, edhe në Kosovë, mirë po kanë mbetë ato pjesë cilët edhe ju I dini do që janë shfrytzuar ose janë përdorur më herët si material ndërtimor për gypat e ndryshëm ose mbulimin e çative. Edhe realisht në ditët e sotme ai nuk përdoret, sepse është I konfirmuar si material I cili është edhe kancerogjen. Përberja e azbestit vetëm një pllak, që një pllak është parafërsisht 20 kg, 20% është azbest, 80% është cement. Organizata Botërore e Shëndetësisë në një përgjigje për RTK-n ka treguar për rrezikun e ekspozimit ndaj të gjitha llojeve të azbestit dhe mënyrën e trajtimit të duhur të tij, me metoda të specializuara pune dhe me masa të rrepta kontrolli për të shmangur ekspozimin. Të gjitha llojet e azbestit janë të rrezikshme: krizotil, krocidoliti, amosite, antofiliti, tremoliti dhe aktinoliti. Ekspozimi ndaj të gjitha llojeve të azbestit mund të shkaktojë mesotelioma, një kancer I mbështjellësve pleoral dhe peritoneal,
Kanceret e tjera si në mushkri, laringe vezor dhe abstezos ose fibrozën e mushkrive, asnjë nivel i sigurt nuk mund të propozohet për ekspozim ndaj azbestit sepse nuk dihet se ekziston një prag sigurie. Azbesti duhet të trajtohet në një mënyrë që të mos shqetësoj fibrat e tij, ose të lihet i patrazuar, ose nëse është e nevojshme, duhet të trajtohet duke përdorur metoda të specializuara pune, me masa të rrepta kontrolli për të shmangur ekspozimin. Unë këtu menaj që ka mungu koordinimi mes pushtetit lokal dhe qendror, ka mungu edhe vetë përgjithësia për me zbatu dispozitat ligjore që përcaktojnë në mënyrë të qartë kompetencën, përgjithësi dhe obligimet që i kanë komunat. Sipas rregullorës së lëshuar nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, për mbrojtjen e të punësuarve dhe rreziqet e lidhura me ekspozimin ndaj azbestit në punë, tregohen qartë masat që duhet marrë për të përballur me materialet që përmbajnë azbest. E një gjë e tillë sipas banorëve të lagjës Lakrishta nuk ndodhi aty në rastin e fundit, kur ata u përballën me rënimin e një ndërtese për të cilën dyshojnë se kishte qati të përbërë nga azbesti. Përveç asaj që ka ndodhur, ne jemi shqetësuar dhe mendojmë edhe jemi gjithë ditë në ankth, çka do të bëhet këtu dhe çdo punë që të veprohet, na prapë jemi në ndikim, a do të mendon qeveria apo komuna me na evakuone edhe prej këtu, me na bëj zgjidhje, apo nështë edhe me bo zgjidhje profesionale me rregullu këtë farë pjese. Duhet të kemi kujdes në mos kur të është moti i thatë, mos dalin hapësinat të afërta këtu derisa nuk bëhet spakti dekontaminimi i kësaj zone. Edhe të vërtetohen sakt të jepen rezultatet sakta në bazë të analizave sasi e azbestit ekziston edhe në tokë edhe në ajër. Po filloj spari prej qytetarëve, shumë pak prej tyre janë të informuar për rrezikun të cilin e paraqet prezenca e azbestit. Pra nuk është që është bërë ndonjë informat apo ndonjë fushat cila do të qoftë për ta adresuar këtë problematik. Atë çfarë mund ta bëjnë organizatat, pra duke filluar që prej neve po të tjerëve, të bëjmë ndoshta edhe më shumë fushata informuese për qytetarët. Për shembull në objektet të cilat është prezent azbesti, mund t'i vendosim disa tabela informuese ku qytetarët do t'i informonin se ku po jetojnë ata. Pra është vërtet e pakuptueshme se si deri me tani nuk është ndërmarrë një hap i tillë dhe qytetarët ndoshta do të vetë organizoheshin që ta adresojnë këtë problem, po që ata vetë të kontribuojnë për zgjidhjen e tij, pra të mos jetojnë në objekte, qofshin ato individuale apo kolektive, ku kulmet e tyre janë me pllaka azbesti. Pra ato duhet sa më shpejt për të pasur urgjentisht të largohen. Ndryshimet klimatike po çojnë në ngjarje gjithnjë e më të shpeshta ekstreme të motit. Është një farë lehtësie kur e dim se azbesti është i padëmshëm derisa nuk preket, dhe se fibrat e tij shkaktojnë dëme vetëm në momentin kur materiali i përbërë prej tij dëmtohet. Prandaj shtrohet pyetja: sa mund të ndikojnë ndryshimet klimatike në shkatrimin apo dobësimin e kulmeve të shtëpive dhe objekteve të tjera që janë me përmbajtje azbesti? Dëmtimi i materialit që përmban azbest mund të rezultojë në lirimin e fibrave të vogël të azbestit në ajër dhe thithën lehtësisht. Dëmtimi i materialeve që përmbajnë azbest nga një ngjarje ekstreme e motit ose prerja, sharrimi ose shpërbërja dhe asgjësimi këtyre materialeve si pasojë një ngjarje klimatike ka të ngjarë të rrisë lirimin e fibrave të azbestit, të cilat paraqiten si rreziqe të mëvonshme për shëndetin. Është e rëndësishme që materiali që përmban azbest duhet të identifikohet dhe trajtohet nga personeli i trajnuar, duke përdorur procedura që minimizojnë ekspozimin gjatë trajtimit dhe depozitimit të mbetjeve. Prishtina mbetet një vatër e qative me përmbajtje azbesti, të cilat u vendosën gjatë ish Jugosllavisë, atëherë kur edhe nisi ndërtimi i qytetit. Sot ato qati vazhdojnë të jenë aty, tani për tani të paprekshme, por me potencial të shkatrimit nga ndryshimet klimatike me kalimin e viteve.
vetë prezenca e azbestit në cilin do mjedes është shumë e dëmshme për shëndetin e të gjithë qytetarëve që jetojnë aty. E fatkeqësisht ne shohim shumë prezencë të azbestit, qoftë këtu në Prishtinë, është në lagjin ku jem ne, për shembull këtu në Ulpionin, shumë ndërtesa të vjetra të cilat janë të mbuluara me pllakat e azbestit. Madje edhe ka edhe gypa të ujësillësit të cilat janë me azbest. Pra kemi shumë probleme të kësaj natyre, të cilat fatkeqësisht akoma nuk po shihet që po marrin zgjidhje. Kjo është qëtësimi jonë, nuk kemi gjë të keqe me kërkan, na vetëm dojmë ta mbrojmë shëndetin tonë, fëmijëve tonë edhe të rrethit këtu që jemi. Sadly, in the United States, asbestos is still legal and lethal. And what does that mean to you in Kosovo? It means that in the United States, asbestos can come in on consumer products, building materials, and worse yet, without a ban, it signals to other countries that asbestos is still the magic mineral. And countries like Russia will still continue to mine and sell asbestos. So when you think about it, and you might see a picture of 9/11 with the two World Trade Centers, that the towers that were obviously impacted by terrorists, and when those towers fell, there was asbestos in them. And you can see a plume of dust that would have asbestos and other toxins in it, but you can recognize that when buildings are contaminated with asbestos and they either implode or they're destroyed or they're damaged, that can be a source of exposure. So legacy exposure, preventing that, is really important to me personally, but also to ADAO. In fact, our ban bill actually calls for a legacy study, because how can you prevent asbestos exposure if you don't know what it is, where it is, and what to do? Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, rreth 125 milion njerëz në botë janë të ekspozuar ndaj azbestit në vendin e punës, dhe sipas një përgjigjeje për OTK-n, OBSH tha se mënyra më efikase për të eliminuar smundjet e lidhura me azbestin është ndalimi i përdorimit të tij, duke shtuar se shtetet duhet të identifikojnë zgjidhje për zëvendësimin e azbestit me materiale më të sigurta. OBSH rekomandon që vendet duhet të miratojnë një qasje gjithëpërfshirëse kombëtare, duke përfshirë rritjen e ndërgjegjësimit të publikut të gjerë për rreziqet që lidhen me praninë e azbestit në ndërtesa dhe rreziqet që lidhen me punën dhe riparimin. OBSH dhe organizata ndërkombëtare e punës disponojnë udhëzime për krijimin e programeve kombëtare për eliminimin e smundjeve të lidhura me azbestin. Azbesti nisi të përdorej nga egjiptianët e lashtë për shkak të vetive të tij rezistente ndaj nxehtësisë. Në fakt, egjiptianët besonin aq shumë në azbestin, sa që i mbështjellën trupat e balsamosur të faraonëve me pëlhur azbesti, sepse besonin se trupat e tyre do të mund të kalonin në jetën e përtejme të padëmtuar. Me kalimin e kohës, ndërsa bota u industrializua dhe kaloi në procese të reja prodhimi, përdorimi i makinerive me avull u bë më i përhapur. Nevoja për të kontrolluar në mënyrë efikase nxehtësinë e nevojshme për të drejtuar këto mjete pune të revolucionit industrial vuri në qendër të vëmendjes azbestin, i cili tregoi rezistencë ndaj zjarrit dhe veti të jashtëzakonshme izoluese. Përpos industrisë, azbesti nisi të përdorej edhe në shëndetësi. Pas luftës së dytë botërore, kirurgët përdorën fijen e azbestit për të mbyllur plagët për shkak të fleksibilitetit dhe forcës së lartë që kishte. Azbesti, ky material aq i përdorshëm, dikur është shndrua në njërin nga rreziqet më të mëdha për shëndetin e njerëzit. Si i tillë, është ndaluar sot edhe nga shumë vende të botës. E shumë vende të tjera si Kosova vazhdojnë të mos e marrin seriozisht.